Tregim më pas, nga Gide Mopaso. Lexon Eriomina Shahaj. Voglushet e mi të shtrejnët, u tha kontesha të nipërve të saj. Duhet të shkoni për të fjetur. Të tre fëmijët, dy vajzat dhe djali, u quan e vajtën të përqafonin gjyshin e tyre. Pastaj, shkuan ti uronin natën e mirë edhe famullitarit që kishte ngrënë darkën aty në kështjell, sikur se bënte zakonisht çdo të enjte. Prifti moduit, i mori mbi të dy qunjët duke kaluar krahët e tij të gjatë në qafat e fëmijëve dhe u dha në ball nga një puthje të fortë. Mandej i uli në tokë dhe krijesat e vogla nisën të ecin, djali para e vajzat nga mbas. Ju i doni fëmijët, zoti frat? I tha kontesha. Shumë, zonjë. Gruaja e moshuar hodhi shikimin mbi priftin me sytë e saj të kthjellët. Dhe vetmia juaj, nuk ju ka rënduar asnjëherë shumë? Po, herë pas here. Për një çast e nguroi të vazhdonte, po pastaj shtoi. Por, unë kam lindur për një jetë zakonshme. E nga e dini? Oh, e di mirë. Kam lindur për të qenë prift, kam djekur rrugën time. Kontesha nuk janë dante sytë. Pa të shohim, zoti frat, tregomë një gjithshka, më thoni se si vendoset të hiqni dorë nga të gjitha gjërat që të bëjnë të duash jetën, nga të gjitha ato që të kënaqin e të mbajnë gjallë. Çka qënë ajo gjë që ju ka shtyrë të vendosnit për të braktisur rrugën e madhe të natyrshme të martesës dhe të familjes? Ju nuk jeni as ndonjë kokshkret, as ndonjë fanatik i madh, apo ndonjë mizantrop, melankolik. Ka qenë ndonjë ndodhi, apo ndonjë dëshpërim i madh që ka ndikuar të vendosni për të hequr dorë nga të gjitha dëshirat e brendshme? Prifti moduit u çua dhe u afrua pranë zjarrit. Pastaj, nderi për para flakës këpucët e ti të rënda, si që janë ato të priftërinjve të fshatit. Me sa duke inguron dhe të përgjigjej. Prifti ishte një plak i nderuar me flok të bardh, që qysh prej 20 vitesh rrinte në komunën e Shën Antonios të Roqas. Fshatarët për të thoshnin, ja një njëri mirë, edhe ishte një burë mirë me të vërtet. I sjallshëm, i ëmbël dhe mbi të gjitha, dorëshuar. Sikur se Shën Martini, edhe ai, ishte gati ta ndante rastin më dysh, po t'ja kërkonte njëri. Qeshte me gjithë zemër dhe po ashtu qante shpejt si një grua dhe një gjë e tillë ja ulte pak atë opinionin e palëkundur që kishin fshatarët për të. Kontesha e moshuar e Savillës ishte rikthyer në kështjellën e saj të Roqas për të rritur niprit e saj pas vdekjes njëri mbas tjetrit të djalit dhe të nuses. E donte mjaft priftin dhe thoshte për të, ka një zemër të madhe. Prifti vinte çdo të enjte dhe kalonte mbrëmje në kështjell së bashku me konteshën e niprit e saj. Kishin lidhur kështu një miqësi të mirë, të sinqertë, si dy të moshuar që ishin. Binin dakord për gjithçka me një gjysmë fjale, duke mbetur gjithnjë më të mirët ndër personat e thjeshtë të dashur. Ajo insistoi. Ta dëgjojmë, zoti frat, të rrëfeni për mbysjen tuaj, kthesën tuaj të jetës. Ai përsëriti. Nuk kam lindur ta shkoj jetën si të tjerët. Unë kam ardhur në kohën e duhur për mbarësi dhe shumë herë kam mundur të konstatoj se nuk jam gabuar. Prindrit e mi, tregtar në Verdiers dhe mjaft të pasur kishin plot ambicie për mua. Më dërguan në një kolegj kur isha djalosh. Nuk e di se sa mund të vuaj një fëmijë në një kolegj për vetë mënyrën e ndarjes dhe të izolimit. Ajo jetë monotone, palarmi, është e mirë për të vetmuarit dhe e urryer për të tjerët. Të vegjlit ka një zemër më të ndjeshme se sa mendojnë të rriturit për ta. E ti mbyllësh kaq shpejt larg nga familja, nga të afërmit, e të dashurit e tyre mund të lindë e të zhvillojë tek ata një ndjenjë sentimentalizmi të tepruar që vjen e rritet e që mund të bëhet një sëmundje rrezikshme. Unë nuk isha shumë dëshirë të luaja, nuk isha shok dhe i kaloja orët e mia duke kërkuar me keqardhje e me përmallim shtëpinë. Natën qaja në krevatin tim dhe lodhja trurin për të rigjetur kujtimet e shtëpisime, kujtimet edhe për sendet e parëndësishme edhe për ndodhitë e vogla.
Mendoja vazhdimisht për gjithë shka që kisha lënë atje. Dal nga dal fillova të bëhesha një kokë shkrete fanatik për të cilin kundërshtimet më të vogla ishin ndërko dhimbje të thella. Qëndroja i heshtur, i mbyllur, pa ngrohtësi, i pasigurt në vetvete. Ajo puna e ngacmimeve nervore më mbushte me trishtim, nervat e fëmijëve ngacmohen me lehtësi. Është mirë që të mbahen në mbrojtim ata që jetojnë të vetmuar, të lihen në një qetësi të thellë deri në zhvillimin e tyre pothuajse të plot. Por kush mendon më që një ndëshkim i padrejt për disa konviktor mund të jetë një dëshpërim i thellë, siç do të ishte ai për vdekjen e një shoku? Kush e ka bërë llogarinë e saktë se sa vuajnë disa shpirtra të rinjish? Për hiçgjë, për emocionet e tmerrshme dhe se brenda pak kohe bën shpirtra të sëmur e të pashërueshëm. I tillë ishte rasti im. Te ku ndjenja e keqardhjes u zhvillua në një mënyrë të tillë që gjithë qenia ime donte të bëhesha një martir. Unë nuk tregoja asgjë. Por pak e nga pak u bëra shumë i ndjeshëm, ose më mirë me një prekshmëri të atillë që shpirti më ngjante me një plagë të hapur. E gjithë kjo më mallëngjente, prodhonte vuajtje, dridhje të tmerrshme dhe pastaj një shkatërim të vërtet. Janë të lumtur ata njerëz që natyra u ka dhënë indiferentizmin dhe i ka pajisur me durimin. Isha vetëm 16 vjeç. Një druajtje të përuar ishte pasojë e prirjes për të vuajtur përgjithshka, për të qëndruar në mbrojtje kundrejt gjithë sulmeve të rastit apo të fatit. Kisha frikë nga çdo kontakt, afrim me njerëzit dhe u shmangesha të gjitha ngjarjeve. Jetoja si nën kanosje të vazhdueshme të një gjëme të panjohur dhe gjithnjë isha në pritje të saj. Nuk udhëzoja as të flisja, as të dilje në publik. Kisha ndjesinë se jeta është një betejë, një luftë e frikshme në të cilën merren goditje të mëdha, plagë të dhimbshme të kjeprurse. Ndërsa u shqeja, si të gjithë burrat, shpresën e gëzimit të së nesërmes. Trembesha nga ngjarjet konfuze e ndjeja në vetvete një dëshirë për t'i shmangur këto betejë, ku më në fund disa ishin fitues dhe të tjerët ishin të humbur. Kur mbarova studimet, më danë 6 muaj leje për të zgjedhur një karrierë. Por një fakt shumë i thjeshtë më bëri të shihja mjaft qartë gjendjen që kisha marrë brenda meje. U bë sikur më pushtoi rreziku dhe vendosa të largohem. Pendiers ishte një qytet i vogël, i rrethuar me fusha dhe me pyje. Në rrugën qendrore gjendet shtëpia e prindërve të mi. I kaloja atëherë ditët e mia jashtë shtëpisë, ku kisha patur shumë kujtime dhe shumë dëshira. Ishin tek unë si të pikturuara, si ëndra, dhe shikoja në përfusha, sepse kështu më duke sikur ato do të humbitnin e do të shpërndaheshin prej mendjes time. Papa im dhe nëna ime shumë të zënë me punët e tregtisë dhe njëkohësisht të preokupuar për të ardhmen time, nuk më flisnin as për shëtitjet e tyre dhe as për projektet e mia. Më donin si njerëz pozitiv që ishin me një shpirt praktik, po donin më shumë me mendje se sa me zemërun, jetoja e mbyllur në mendimet e mia dhe duke u rreqethur për të njëjtat shqetësime. Një mbrëmje, pas një shëtitje të gjatë, ndërsa kthehesha me hapo të shpejtë që të mos vonohesha, pash një qen që vraponte drejt meje. Ishte një race spanjolle, i kuq, shumë i dobët e me vesh të gjatë. Kur u afrua rreth 10 hapa para meje u ndal. Ashtu bëra dhe unë. Atëherë filloi të ndodhte bishtin dhe të më afrohej. Bëri pak hapa me lëvizje të frikshme të gjithë trupit, përkulej mbi këmbët si për të mulotur dhe duke tundur lehtësisht kokën, e thirra. Atëherë bëri një gest, si për të ushtrirë në një mënyrë ashtu, të përunjur, të trishtuar e lutës që më shkaktoi lot në sy. Erdhi për qark, u largua, pastaj u rikthye. Ula duke e vendosur një gjurë në tokë dhe nisa ta ledatoj. E kapa e mora ndërtuar me kujdes dhe përkëdhela pa kurfar shqetësimi. U qetësua, u çua nga dalë, vuri këmbët pisupet e mi dhe filloi të më lëpinte fytyrën. Mendoj që deri në shtëpi, në të vërtetë ishte e para qenie që desha me pasion, sepse më ktheu në shpirt dashurinë time. Dashuria ime për këtë kafsh sigurisht ishte e tepruar gati që sharake, më dukej se ishim të dy vëllezër të humbur mbi tokë, të vetmuar e të pambrojtur, njëri më shumë se tjetri. Nuk më braktisi kur, flinte në fund të krevatit tim, hante në tavolinë me mua,
Mendon se prindit e mi ishin të pak kënaqur nga kjo gjë, dhe më ndiqte çdo ditë në shëtitjet e mia të vetmuara. Shpesh ndalesha në brigjet e një kanali e ulesha mbi bar. Semi, kështu e quaj ta qëni, vraponte rreth meje, më futej pas brinjve të mia apo në gjunjë dhe kërkonte të më çonte dorën me turirin e tij për të përgdhelur. Një ditë, aty nga fundi i qeshorit, ndërsa kalonim në rrugën San Pietro, pash të vinte drejt meje karroca e postës së Raveroit. Ajo vraponte me galopin e katër kuajve të saj. Me karrocerinë e verdhë dhe me mbulesën prej lëkure të zezë që ngrihej deri në tavanin e karrocës. Karrocieri përplasi kamshiku dhe një mas pluri u çua nga rrotat e karrocës së rënd, e formoi pas saj një rreth madh tymi. Një tërheqje pas së saj bëri që ajo të vinte drejt meje dhe ja, Sami i trembur nga zhurma kërceu. Pastaj u duk sikur futuroi dhe ra para meje. Këmbët e një kalje kishin goditur. E pasha të të rotullohi, të binte përmbys, e të mundohi të qohi, për papritur ndodhë në këmbët e kuajve të karrocës. Me njëherë karroca bëri disa kërcime për pjetë dhe, pra pasaj, e pëllur, pash diçka që lëvizin bi rrugë, ishte Sami, gati ndarë më dysh. Gjithë të brendshme të barkut ishin shqyër dhe i kërcenim gulfa gjaku. Tentoj të qohej, u mundua të ecte, por vetëm dukëm të para mundu të lëvisnin e të rrënin tokën si për të hapë një grobë. Ty të tjera tashmë ishin të vdekura. Lëriti me të shpërim, pas pak minuta shëngordi. Nuk mund të përshkruhet se çfar provoj dhe sa bojti. Pas kësaj qëndrova mbyllur në dhomën time për rreth një muaj. Një mbrëmje babi im, i tërbuar, tek më shihte në këtë gjendje, më tha: "Çfar do të bësh ti atëherë, kur do të vuash nga pikëllime të vërteta, nëse do të vdes gruaja apo fëmijët? Je shumë budolla me të vërtet." Këto fjalë që më tronditën shumë, do më mbeteshin gjithë një në mendjen time. Çfar do të ndodhte me ty, kur të kesh fatkesi të vërteta, nëse të vdesin gruaja dhe fëmija? Pas kësaj fillova të shoh më qartë brenda vetes. U ndrydha në vetvete sepse gjithë fatkesit e vogla të çdo dite që më dukeshin në sytë mi si katastrofa, kuptova se vuajet më rësisht për gjithçka. Më kapi një frikë madhe, nuk isha më pasione as ambicie. Vendosa të sakrifikoj gëzimet për të shmangur vuajtjet. Ekzistenca në këtë jetë është e shkurtër dhe duhet të vendosja, të kaloja në shërbim të të tjerëve, për të lehtësuar dhimbjet e tyre. Këtë i thosha vetes, por nuk do të provoja as njërën as tjetrën. Ta dini se sa më bënte të vuaja mjerimi, po ajo që ka qenë për mua vuajtje padurueshme, ka qenë keqardhja, mëshira. Sa pikëllime që në çdo moment prekja, si të thuash me dorë, nuk do të mund të ti kisha duruar nëse do të kishin rënë në shpirtin tim. Nuk do të mund të shija vdekjen e ndonjë prej fëmijëve të mi para vdekjes time, dhe pavarësisht kësaj ende kam një frikë të madhe të fshehur, të thellë, të ngjarjeve që më jep vizita e postierit që më vjen në shtëpi çdo ditë. Më kalon një rrënqethje, megjithse nuk ka asgjë për të trembur sot pas kaq kohësh. Famulitari ra në heshtje. Rrojtonte zjarrin në xhakun e madh si për të zbuluar diçka misterioze. Gjithë të fshehtat e vetë qenjes së tij, përsa i kish mundur të jetonte, sepse kishë qenë me i fort për para shkaktimit të këtyre vuajtjeve, pastaj përsëriti me zë të ullët. Kam pasur të drejtë, nuk isha bërë për këtë botë. Kundesha nuk foli, më në fund, pas një heshtje të gjata, jo i tha: "Unë, nëse nuk do të kisha një prit e mi, besoj se nuk do të kisha më kurajo të jetoja." Famulitari u cua, pa thënë mas një fjalë. Me qenë se shërbëtorët ishin duke dremitur në kuzhin, kontesha vete shoqëroi priftin deri tek porta e salonit. Ndërkohë që ai kalonte në obor, ajo e shinte te kumbiste hija e tij e gjatë, ndriçuar nga një rrezë e llambës që ajo mbante në dorë. Më pas u kthye, ul në ndenjsen para xhakut dhe filloi të mendonte për shumë gjëra që nuk i kishte menduar qysh në rinit të saj.